Mirëmëngjesi, mirë se na keni ardhur. Mirëmëngjesi, mirë se u gjatëm. Është kënaqësi. Më mëngjeset se keni problem, po besoj, nuk është që ju kemi prish punësat. Jo, absolut. Ne astronomët zakonisht rrim natën edhe flejmë ditën, për shkak se natën është qielli ai që na zgjon për të vrejtu. Ju e keni natën atë kohën e inspirimit, themi ashtu. Si artistët, njëjtë edhe jo. Pikrisht shkenca astronomisë don që të vrojtojmë hapësirën qiellin dhe këto planete këto po asil dhe ujë. Faleminderit. Pjesa më e bukur që mund të vrojtojmë është gjatë natës, sepse me teleskopët që posedojnë klubet mund vrojtohet vetëm dielli gjatë ditës, ndërsa natën nuk kemi shumë hapësirë edhe me vrojtu galaktika apo edhe trupa tjerë qiellor. Si qëndrojmë në këtë aspekt si shtet, në astronomi, në përgjithësi? Qoftë në kushte? Ne si shtet nuk qëndrojmë aq mirë sa i përket studimit të shkencës astronomisë. Ne e dim që astronomia është shkenca më e vjetër e cila njihet në rrezullin toksor, mirë, po tek ne mund ta quajmë është pak sa më e re, sepse deri në ditët e sotme nuk ka pasur aq shumë interesim që të merren me këtë lami. Tash jemi, domethënë, disa tri që kemi formuar organizatë e cila është Astronomi Authority of Kosova dhe mbledh të gjithë të rinjët që janë pasionantë astronomisë rreth vetës dhe bëjmë mundësimin që të kemi ligjërata astronomike, gjithashtu edhe vrojtime përmes teleskopëve të cilit ne i posedojmë, e që i kemi donacion nga organizata Charlie Bay Solar Astronomy Project, e cila është ajo e cila na ka financuar dhe na ka ndihmuar neve të avancojmë në domethënë grumbullimin e gjitha pajisjeve, teleskopëve apo pajisjeve tjera të cilat na mundsojnë që ne merremi sadopak me studimin e astronomisë. Cilet janë këto pajisje tjera në fakt dhe si ndihmojnë ato? Syze solare tjera. Se na jemi mësu teleskopet mi pa dhe tjera... Në të mazhgjim në teleskopin në rregull. Jo, dallojmë disa lloje të teleskopëve, për nga cilësia edhe për nga mundësia e vrojtimit. Sidomos për nga mundësia e vrojtimit e ceka dhe mere që me teleskop solar na mund të vrojtojmë vetëm diellin, për shkak se ai para thjerrës optike ka një filter mbrojtës i cili nuk e lejon dritën e dëmshme të bjen direkt në retinën e syrit dhe për këtë arsye ato shërbejnë vetëm për diellin. Ndërsa teleskopët që janë për natën, ata mund të vrojtojmë edhe trupat qiellor të sistemit tonë diellor, po edhe jashtë sistemit tonë diellor. Dhe këto janë ato pajisje që faktikisht kushtojnë shumë, e që Kosova fatkeqësisht nuk i ka, dhe unë e kam kryer fakultetin e fizikës dhe më thon dikuj që asnjëherë s'kam vrojtuar me teleskop, është kogja e metë e madhe, mirë, po kjo është jeta në Kosovë, kjo është realiteti në Kosovë. Na sot jemi mbledhur të folim për ditën fluturimit hapësinor, ndërsa Kosova alo mirët a mujna me vrojtu as mujna. Mirë, po çka dimesh, këto janë kushtet që kanë qenë deri tash, shpresoj që do të bëhen diçka më mirë. Ka njerëz në fakt që shpesh dalin nëpër lajme nëpër media të ndryshme që ka bërë ndonjë arritje në këtë pjesë, po jashtë shtetit. Domethënë, vendi nuk i ka mundsuar, le të themi, që ta zhvillojë atë. Si e shikoni ju në fakt interesimin atyre që janë pjesë e klubit? Unë po i marrë dy shembuj për me plotësu këtë që po e thuti. Është profesori Yahya Koka, i cili këtë doktoraturën që e ka kryer edhe që ka punu në Kuvajt ose diçka tjetër, këtë ka mri jashtë shtetit. Dhe tash sfundmi pranvera Hysena, e cila është duke studiu në SHBA, pikrisht pse këto është një departament i fizikës, mirë, po aty mësohet vetëm një semestër astronomi. Dhe një semestër astronomi, çka me bë me ta? Mëna me majt ligjërema, me majt vrojtima, apo çka, edhe plus asaj shkollat tona fatkeqësisht nuk e mundsojnë që me pas ndrimet natës e që me mujt me vrojtu. Kjo është domosdoshmë shumë e mirë. Pra në një farë mënyrë zgjidhja vetëm është me qenë jashtë vendit, për atë arsye edhe suksesi i tyre është jashtë vendit. Për me bë diçka më shumë është kjo njëherë për njëherë. Megjithëse na jemi tu tentu me ndërtu një qendër astronomike në Kosovë, me shpresë që do të gjejmë përkrahje edhe për qeverisë, megjithëse ky ka kalu si projekt buxhet në kuvend dhe po shpresojmë me ndërtu observatorin, e atëherë diçka mundet me u përmirësu jeta astronomike, po tham kushtimisht. Por deri më atëherë pak si zor. A është një sfidë e madhe kjo për të ndërtuar këtë observatorin? Në fakt nuk
kisha me qujtë sfid për deri sa është bugjeti. Sfid është veç me gjithë rrugën qysh me ardhe të qasja në atë bugjet, për shkak se bugjeti është dapi ku vendit Republikës Kosovës në qysh në vitin 2018, në bugjetin e vitit 2019, kur fillon, është ndasi bugjet, mirë po qeverit për shkak të bürokracisë, jo ky ligje, jo ky nene, jo ane, jo këne, edhe ka met pa u zhvillu kjo procedurë. Shpresoj që në qeverinë e re do të gjejmë përkrajnë dhe do ta përfundojmë këtë madhe. Gjithashtu desha të plotësoj, ne sa i përket ndërtimit të observatorit, domethënë ne presim vetëm atë bugjetin cili është ndarë të na lejohet nga Ministria e Arsimit që na transferohet në llogarinë tonë bankare që ne të fillojmë me punimin e objektit, sepse sa i përket pajisjeve dhe sidomos teleskopit i cili është 14 inç, është idhuruar nga Celestruni, pra nga kompania cila merret me prodhimin e teleskopëve, dhe ajo ka shpreh dëshirën si kompani që neve, si një organizatë e re dhe një vend i cili po synojmë që të fillojmë me një observator dhe në planetarium, që ne të kemi disa pajisje, domethënë të cilat neve na mundsojnë që ky projekt të jetë funksional dhe të mund të vinë edhe shkollat, gjithashtu universitetet dhe gjitha ata që janë të interesuar që të kenë qasje dhe të mund të vërejtojnë edhe gjatë ditës, domethënë vërejtimin e diellit, po sidomos gjatë natës, e cila është ajo që na mundson që neve të shohim edhe përtej sistemit tonë diellor. Pra do jetë një mundësi shumë e mirë edhe për nxënësit e për gjithë ata që dojnë me studiu ndoshta astronomin, që me pas një vend ku munden mu drejtu përveç fakultetit që nuk kanë një drejtim të caktuar për astronomin. Kjo është edhe arsyeja na që 5 vite, 6 po i bëjmë tash që jemi duke vepruar si organizatë qeveritare dhe i kemi mbi 250 evente që i kemi bëna për sheshin, për shkolla, për vende të ndryshme, mirë, po këto evente janë vetëm në sajët asaj që a vjen dikush ose jo, edhe gjithmonë do të më u zhvendos për një pozitë në vendin tjetër, edhe kjo kushton edhe është e rëndë për neve për shkak se do të bartë teleskopat, ndërsa kur ti e ki një qendër astronomike, të tjerët vinë aty edhe kanë me vrojtu. Ti nuk e ki problemin e akomodimit në çdo vend ku shkojsh, se që kjo problemi më i madh që neve për një event, shembull në shesh të Prishtinës duhet një 2 javë përpara me shku me kërku leje në polici, në komunë, apo ta lejojnë, as po ta lejojnë. Këtë këto plus asojna do të me pas parasysh kushtet atmosferike se nuk lejojnë çdo herë ti me dalë me vrojtu, edhe në fund nashta për një leje, për një kurgjaheq, ti e shtynë edhe 2 javë, qatë ditja lëshën shi edhe ti jetë domethënë pa vrojtu, shkak i gjanave që nuk mbarën prej neve. Edhe kjo, nëse është në observator, atëherë këto eliminohen. Se ti e ki lejen e ndërtimit, na veç posedojmë me lejen e ndërtimit. E ki hapësirën? E ki krejt. Veç mundësia është kush dënë me artana me vrojtu aty, në çdo kur 24 orë do të me kanë hapur aja edhe gjatë ditës edhe gjatë natës, sepse observatori është i planifikuar në atë formë që mund vrojtojmë edhe diellin, po edhe natën. E keni caktuar vendin ku do ndodhet, ku do të jetë? A është një strategji dhe kjo për ta vendosur që ti Po, është marrë leja ndërtimit, është caktu lokacioni, krejt gjanat janë gatshme, qysh atëherë kur e kena pas apliku në Kuvend të Republikës Kosovës, mirë po që po thamë këto janë vetë ku do t'jetë ai vend? Sa i përket vendit, ma shumë takon mu të flasë sepse Amilaimit, sepse kjo është ai cili ka dhuru tokën e vetë. Domethënë ka nda nga pasuria ti një pjesë të tokës dhe na ka dhuru neve si organizatë që ne mund të ndërtojmë, kemi vendin ku mund të ndërtojmë një observator. Domethënë ai dëshira e mirë për të bërë diçka të mirë ka ardhur deri këtu, bravo qoftë. Dhe ne falenderojmë gjithsesi dhe shpresojmë që ky projekt jetësohet dhe anëtarët të gjithë cilët janë të interesuar të mund ta shfrytëzojnë për studime apo edhe vetëm për dëshirën e tyre, kuriozitetet që të vrojtojnë dhe të shohin trupat qiellor. Për çejf, tani nga kjo dritare jone mund shohim këtu, mund vriten? Duket mirë kjo hapësira? Ta kishim dhe teleskopin dhe ishte që shikon po me mëngjes. Zakonisht, vrojtimi me teleskop e dënë që tjetë horizonti i pasër, mos ketë objekte për rreth apo ndonjë gjë që e pengon vrojtimin, sepse ne e dim se toka sillet dhe neve na luajnë nga pozicioni edhe trupat qiellor. Për atë arsye, ne duhet ta kemi një pozicion i hapësirë ku duket horizonti i mirë. Më madhe dhe mos ketë pengesa.
Në fakt, në vendin ku ndërtohet observatori është 360 shkallë rrethi që mund të vrojtohet. Që është ajo e bukur e asaj që kusht për vrojtim janë 3. Lartësi mbjetërore, të mos ketë ndotje nga gazrat apo diçka tjetër dhe të mos ketë drita. Dhe që trihet në fakt plotësohen atë pozitë për shkak se është pjesë nuk është shumë e lartë lartësi mbjetërore, por është e rrafsh ku krejt horizonti shihet prej tana anëve dhe kjo e ban ato të bukurën për me mujtë me vrojtu. Ju mendoni ta bënin Prishtinë? Jo në komunë Shtimës. Okej, se atë po analizohet, do më thënë lartësinë, okej, mund ta kemi në Prishtinë, po ndotja është pak problem dhe po është edhe drita që është qytet i madh dhe ka shumë Ne kemi dalë disa në shesh në Prishtinë dhe fatkeqësisht në 15 tyje, bo t'i vrejtojmë me sy që mund një shomi. Dërsa hanën edhe marsën ose Jupiterin vrejt te për tërbod për shak të ndotjes që... Kurse gjatë vrejtimeve që kemi përdore gjatë natës, dhe më thonë në vendet malore, si që janë edhe bjeshet e nemëra në pej, ku është ari pasë, nuk ka ndotje dhe ku është lartësia mbjetërore cila i plotëson kushtet, ne kemi mund të shohim, dhe më thonë edhe për te mundësive që mundet me pa mrena një qyteti, dhe më thonë. Kemi mujtë me vrojtu, dhe më thonë edhe galaktika edhe shumë gjëra tjera. Shumë interesante, në fakt. Ne mund vim në një vizit të ajo klubi? Pas kemi arru edhe një thonë me marë teleskopet me përmu këtë. Diçka këshim bo. Me gjithë që është me qenë problem për shkak që kemi... Ka edhe reja, po. Po, kemi reja. është problem. Mirë, sa janë t'interesum të rritë, ose s'paku kurios për me ardhë, me përvu, ndështë është diçka që e dojnë, po që nuk e dinë Rinia shumë e pasionume pas astronomisë. Them të drejtën, kur kemi filluar, në fillim nuk kemi besuar që ka me pas një interesim ka shmalë, duke ditur që 3 tonë në përshkolla nuk mësojnë edhe shumë për astronomi, dhe ato që ka i mësojnë janë vetëm disa literaturat të shkurta, apo që tha dhe profa një semestër ligjërat asgjë më shumë, dhe nuk kanë mundësi të vojtojnë, mirë po ka shumë të ri, cilët janë të interesuar për vojtim, kanë pasion astronominë, dhe gjithsesi ka dhe për atyre që janë të interesuar dhe dalin për studime jashtë shtetit. Kemi potencial kështu si shtet me këtë rinin tonë? Kemi shumë potencial, sepse rinin e kemi shumë të pastur, janë shumë të aftë dhe besoj që nëse shteti jonë apo ju krijon rrethonat që të mund gjinden më shumë, atëherë besoj që potenciali është i pritshëm. Unë fakt jam kam pak zili këtyne gjeneratave të reja sot. Për shkak se na nuk kemi pas kushte. Këta i kanë. Këta i kanë të na mundësit. Edhe fatmirësisht që për me shoqëria jonë, megjithse flitet non-stop për jo të mirat e shoqërisë, nuk është çashkes sa që e shohim. Unë jam përdit me nxënës. Edhe përdit e shoh që nuk janë bashkë qashtu qyshi paraqesmi na që këta janë veç të marrë për këtyne gjanave negative. Jo, brezi teknologjise, kjo jo. Ka nxënës tepër talenta, ka nxënës tepër të zgjuar që dojnë me ditë për astronomi, për shkencën në përgjithësi. Po tash veç do të mi identifiku edhe me i gjetë cilët janë ata, edhe mi avdhon mundësin. E fatmirësisht, po thamë, sot ata e kanë mundësin. Unë një edhe antarin e klubit tonë, Bujar Mehmeti, cilën është të studiu jashtë, i ka fitu 3-4 bursa, ka zgjedhë në cilën bursë, po danë. Jo veç që ka shku, po ka zgjedhë cilën, po danë. Njëjtë pranvera, tjerë nxënës aty në shkollë që i ka mune edhe që shkojnë për çdo vjet ka 2, 3, 5 në për shtetet ndryshme me studiu. Kjo është mundësia që aty ne ju ka kriju. Neve na nuk e kena pas. Na nuk e kena diskutuar, mujna me dala jonë, mujshëm me shku dhe në Prishtinë me studiu mirë, mos mujshëm kena me në shpe. Që kjo është kone meta jonë, ndërsa ta është e kanë këtë mundësi edhe është humbje nëse ata nuk e shfrytëzojnë sot. Edhe shkenca astronomisë të lenë pak me të meta, po thamë pozitivisht. Për shkak se ti nëse del në hapësirë, nuk din kur du të më këthy. Vëq kanë të uthelu hala ma shumë dhe që kjo është e meta pozitive, po e thamë gjithmonë, që ta krijan astronomia. Edhe gjithmonë tjep me ditë që ka ka ma shumë në univers, kur na e dim që veç 0.2% e universit është e studiume. Ku është tjetra që... Imagjino sa ka tjera. Sa ka tjera. Po, si funksionon kjo? Dhe më thënë, qëfar zbuloni aty nga to vrejtimet, këto pjesa e yjeve kur shqimi, qëfar informacion e mirëni? Si është e gjithë puna? Në fakt, se jam shumë kurios tash të di, edhe kam ardhe dhe unë të ajo pjesa ku e keni të qendra, veç për kuriozitet të shofë, si gjithmonë. Na në fakt zbulime s'mujna me ba njëherë për njëherë. Na mujna me vrojtu trupat
cilët i kanë vrojtu të tjerët. Nëse rastisht zgjat ose zgjedhet procedura e observatorit, atëherë ti në çështje më shumë edhe mundesh me ekspozu një pjesë të qiellit një kohë të gjatë. Nëse për një kohë të gjatë lëviz ndonjë objekt i pa identifikuar deri atëherë, ajo është zbulim që ti e ban. Mirë, po ajo duhet më vërtetu 3 herë derisa ajo konfirmohet. Për ndryshe, nëse veç don me vrojtu, atëherë ajo është për çdo natë që mundesh me vrojtu ose për çdo ditë. Kjo është ajo që na mujna me arrit në observator. Mirë, po për kështu nëse dalëm na një herë në shesh, kemi vrojtu që ata trupa që i kanë vrojtu gjithë para neve, mirë, po ta posh unazën e Saturnit, që për shumë njerëz është abstrakte kjo. Për shkak se është habe pushedin çka ka jashtë tokës. Dhe na jena të folë për ditën ndërkombëtare këtu. Mirë, po veç ta dim që deri në vitin 1960 domethënë nuk është ditë a është toka flet apo çysh është. Tash po mendojmë për trupat tash po diskutojmë për trupa tjerë, për galaktika tjerë çfarë forme kanë. Edhe kjo t'jep me kuptu sa e bukur është ajo që nëse një fëmijët apo një të moshuarit që s'ka pas mundësi kur me vrojtu ja ofron atë mundësi edhe ai e sheh objektin një trupi tjetër qiellor që në fakt është veç ëndër që ka mujtë me pa. Shumë interesante, po e çuditshme në fakt në njëjtën kohë deri në cilin planet mund të arrijmë të shohim nga këtu ne me këto teleskopat? Ne me ta teleskop që i kemi domosdoshmë prezentu, kemi arritur të shohim të gjithë planetët e sistemit diellor. E siç thash, edhe kemi arritur të shohim edhe jashtë sistemit diellor, mirë po në vende ku nuk kemi pasur ndotje nga ndryshimi apo nga gazat e ndryshme. Kemi arritur të shohim edhe galaktika të ndryshme, domethënë që kemi dalë edhe jashtë sistemit tonë. Kjo jep të kuptoj që edhe teleskopet edhe pajisjet janë të cilësisë së lartë, me qenë se mund të bëhet një vrejtje Po teleskop cilët ne i posedojmë janë profesional, domethënë janë tamam teleskop cilët përdoren për hulumtime shkencore apo nga astronom ndërkombëtar cilët janë të avancuar në hulumtime apo në studime astronomike. Dhe kemi pasur fatin që ne ti kemi këta teleskop sot në Kosovë dhe 3 tonë që ka shumë qef kjo në fakt edhe interesante, por po ashtu thash, do duhet që ta provojmë edhe... Janë 2 gjana që do t'i kemi parasysh. Mrena sistemi diellor na mund t'i shohim trupat fizikisht të një trup shembull. Nëse dojna me vrojtu Saturnin, e shohim Saturnin me gjitha objektet ose edhe me cilësitë e tina që i ka. Mirë, por nëse dojmë me vrojtu galaktikën, ajo shohim vetëm si grumbull yjor. Ma nuk mujna me specifiku yjet ose planetet në atë sistem. Domethënë ta kemi parasysh çka po vrojtojmë edhe ku po vrojtojmë, se në rol transition lunë edhe largësia. Cilin prej planetëve e preferoni më shumë, me qenë se pas ke pas rastin gjithë me i vrojtu? Edhe duket më bukur, ndoshta. Zi, për mendimin tim, ndoshta mund ta veçoja Marsin, është një planet i kuq, është T-Rex, mirë po sot për sot është edhe pika kryesore, synimi kryesori gjithë shkencës astronomisë ndërkombëtare që të vërtetohet nëse ka apo jo. Madje kemi edhe një shqiptar që është në atë listën e personave që do mund të bëhen banor të Marsit nëse veç do ketë jetë atje. Nuk kam ndonjë informacion shumë rreth kësaj, unë di që ai ka dalë për mes media dhe ka thënë që ka fitu një tiket i cila mund t'ja sigurojnë të armën deri në vitin 2026, më duket para shjetjet lutojimi Do doni shkonit edhe ju të dy atje, me që gjithkohë si keni parë nga këtu edhe keni vrojtuar? Nuk është bashkë qa që lezetshme sa duket me shku atje. Okej. Duhet ko që do pregaditje për me shku deri atje. Gjithmonë ëndra një astronomi është eksplorimi, edhe sidomos fizik. Mirë po t'jemi t'kjo që një me është një sfid, është një sfid tepër anon, duhet një regjim ushqimor, duhet një regjim në gravitet, në gjithë gjanë që ti duhesh me kry para se me shku atje. Nuk është që lejtë veç me marrë tiketën edhe me... Po, dhe me autobusi. Po, nuk është... është ko që e komplikume kjo punë, mirë po, nuk është që... Gjithse se dikush është i gatshëm t'i marrë përse për gjitha këto, për me jetu në Mars. Nëse, ka edhe që kanë blej parcela atje, kështu që ka mundësi. Po shkën marim dhe ne një tokë aty me Elon Musk, ta kemi komshi kod, të më thënë të kështu. Qërë dhe thëjon, a mund të ketë jetë në Mars, si mendoni ju? Mendoj që është herët paragjykojmë sa i përket kësaj.
Po të kishte, si pas mendimit tim, jeta të në Mars, besoj që do të na jap sa do pak ndonjë indikacion i cili do të na mundson të besojmë se ka, mirë po ne gjatë vërtimeve shohim vetëm planeti kuq dhe ajo na mundson që na jap kuptojmë faktikisht që nuk besoj që mund të ketë jetë, mirë po kjo mbetet shihet. Tash ka ndërguar disa pajisje atje të cilat pritet marrin mostrat i bin këtu, bëhen edhe analizat e tyre, shikojnë nëse ka ujë apo jo. Megjithatë nuk është e pamundshme jeta në planetet tjera ose edhe në trupa tjerë qellor. Na dim që në vitin 2012 është eksploruar një sistem planetar i cili i ngjason sistemit planetar të tonit. Edhe aty mendohet të ketë jetë. Në universin është qaq i madhë, so që nuk jemi vetëm na ylli i vetëm. Na jemi një në 140 miliard yjet e galaktikës tonë, po edhe miliona galaktika. Unë ka njerë shpesh edhe me nëzanë se thamë që kjo po më duket shumë më konë na qaq privilegjumit e universit, vish na me jetu në tokë. E besoj një jetë tjetër, dikun. Mirë po tashtë, a ka njerëz, apo ka qenje tjera, aja është tjetër muhabet. Mirë po që ka jetë tjetër, unë besoj që gjithë këtë univers do të ketë një zhvillim ose civilizim tjetër. Pa marrë parasysh edhe mikroorganizmat janë qenje gjallësa apo diçka tjetër. Edhe ato mund të ekzistojnë edhe në Mars, edhe nëse veç është konstatu që ka rrjedha të lumenjeve apo të prockave nëpër Mars, atëherë aty ka jetë, se uji ka atë jetën e vetë. Kështu që nuk është e pamundur me pas një lloj jete. Nuk po tham me ka njerëz ose alien ose që na i personifikojmë senet. Mirë po mund të ketë një lloj jete të ndryshme nga ne që na e jetojmë këtu. Imagjino për shembull çfarë njerëz apo çfarë qenie mund të ketë atje nëse mbrin ndonjëherë ta zbulojmë. Përsëri shumë e çuditshme kjo. Si jeni me këtë muhabetin e UFO-ve njeriuve, a besoni që ka? Ti pak a shumë e the që unë thash UFO-t na tash janë dy gjëra që do të me pas parasysh. UFO-t është mjeti i pa identifikuar si fluturake. Mirë po, alienet janë ata që, ose alien tash ai personifikojmë apo çka. I kemi parë prej filmave vizatimor. Gjelbert ose kutadione, mirë po, unë thamë që ka diçka jetë tjetër, mirë po nuk thamë që ka alien apo çka. Që kjo është mendimi jam tash nashta nuk mujna mi gjetë kur, se përderi sot civilizimi jo nuk ka mujtë me i kontaktu ata, edhe ata jo neve, dhe ma në civilizimi edhe aty nuk është qaq që i fort, sa që me ardhë, se të ke fundit i shdasht me na vizitu edhe me ardhë tek një kontakt. Semi tu përshtatë shumë me civilizimet. Që kjo është. Ne i presim gjithsesi se kaq vite jemi për shumë kurios. Si mikprica që jemi, i presim edhe këto. Ja bojmë një drejt kështu, Solim. Ndërkohë nëse nuk kemi diçka tjetër për shtuar për këtë ditë, edhe për këtë sektor, le themi, ne ju falenderojmë shumë që ishit këtu. Shumë faleminderit të juve për ftesën. Ishte kënaqësi të jeni. Gjithashtu. Edhe herë tjetër do shifemi taj observatori ose edhe kështu për qefin ton me ardh. Për t'i parë planetin. Ndërkaq tash më vazhdojmë me materialin e parë, e kemi Elisën, e cila në kuadër të dokumentarëve të saj të cilët i realizon, kësaj herë ka vizituar